Ndërkohë, nëse pyesim sa sure ka Kurani? Kurani ka plot 114 sure. A e dini që në 100 e sa sure është përmendur ahireti, është përmendur xheneti, është përmendur zjarri, është përmendur kiameti, është përmendur llogaria, që do thotë pothuajse në të gjitha suret, çështja nuk është kaq e thjeshtë. Madje në disa sure janë përmendur ajet mas ajeti, pra nuk është përmendur çdo sure një herë. Në një sure ndoshta janë përmendur 10 ajete. Madje ka një sure që është zbritur enkas për kiametin. Apo jo, sure që quhet Qiyama. Al-Qiyama, që zbritur enkas për kiametin. Pse e gjitha kjo? Si ka mundësi të përmendet në Kur'anin famëlar? Ahireti, llogaria, xheneti, xhehenemi, vdekja jote dhe takimi me Zotin tënd. Ti e përmendur kaq shumë në Kur'an dhe ne nuk e çojmë ndërmend. Pse? Sepse fillimisht ne kemi praktikuar Kur'anin. Fillimisht ne kemi braktis fjalën e Zotit. Fillimisht ne kemi braktis mesazhin kryesor, mesazhin Allahu subhanahu wa taala dhe për rëdhoi ne do të braktisim edhe domethën të gjitha detajet që ka Kurani brenda. E kemi përmendur më përpara ajetin kuranor kur thot Allahu xhalle xhelalu wattaqu yawman turja'un fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nefsim ma kesebet wa hum la yudhlemun. Dhe kini frik atë dit, ku ju do të ktheni tek Zoti juaj, se cili do t'i paraqitet ajo që ka vepru dhe askujt nuk do t'i bëhet pa drejtësi. E para, Allahu i madhërishëm nuk thot, mos e haroni ahiretin, sepse është një dit që do t'akosh me Zotin. Jo, ki e frik atë dit, të tërheq vëmendjen që t'kesh frik, të tërheq vëmendjen që të ruhesh, të tërheq vëmendjen që të përqendrohesh, të tërheq vëmendjen që mos ta harrosh, të tërheq vëmendjen, domethënë që shiko, çështja e ahiretit nuk është kaq e thjeshtë. Çështja e kiametit, e ditës gjykimit nuk është domethënë kaq e thjeshtë. Po e dini që ky është ajeti i fundit kuranor? Ky është ajeti i fundit kuranor. 9 ditë mas zbritjes së këtij ajeti ka vdek pejgamberi alayhi salatu wasalam. Nga kushtet e besimit, cilat kushte janë përmendur në këtë ajet kuranor? Dy kushte. Besimin Allah dhe në ahiret, në botën e përtejme. Nga 6 kushtet e besimit, pse janë përmendur vetëm këto dyja? Për të vetmen arsyen e thjesht. Ti erdhe nga Zoti, te Zoti do shkosh.